emergjencës edhe një vit, do të thotë që brenda këtij viti do të kemi në ngrata të tjera. Jo, edhe një herë të citojmë tek njerëzit tanë që na dëgjojnë, edhe i falenderojmë gjithmonë që ata na dëgjojnë. Urdhro firma e presidentit. Firma e madhe, White House, 20 qershor. Po. Je saktë gjithmonë me dokumentat. Me datën e tham numrin 69. Ju qëndroni Po mirë tani paka shumë aty çfarë bëu, do rritë maj ta mas aty me santimetër apo me sa njerëz do kalojnë. Është çështje e tyre tani se si do jetë i gjatë, do jetë sa metra, nuk e di. Ju keni qëndruar te numri magjik, kështu që Por kjo këtu është letra që unë i kam thënë shumë kohë përpara dhe vazhdon të thëri dhe ky dekret për ata që të kuptojnë që administrata e Trumpit nuk do punoj si Bidenit, por Trumpi nuk do vi të shuaj politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për asnjë rast përveç se atë që ai do ta shikojë, do ta gjykojë të arsyeshme që ta çfuqizojë. Por të vim tani dhe të flasim tek njerëzit tanë të cilët i falenderoj dhe unë me këtë dokument them atë që kam thënë tek ju që numri magjik 69 ekziston, e kemi thonë këtu parë se ky dekret të rikonfirmohet dhe kjo gjë tregon qartazi që ne çfarë themi, pra çfarë nga intervista juaj ndodh dhe thuhet, në një moment të dytë vjen edhe në aspektin e duhur që është letra, pra shkresa. Djaliti merr era, ndërsa shkresat mbeten dhe urdhrohet kemi edhe ju tregoj me shumë dinjitet duke falenderuar gjithmonë presidentin Trump dhe zëvendës presidentin e Shtetet Bashkuara të Amerikës, i kam pak dobësi. Por kush do të trembet në Tiranë? Shiko, unë e kam thënë dhe do ta them përsëri. Ai i cili ose ata të cilët do të tremben, do të jenë kur do të kalojnë kufirin shqiptar, do të drejtojnë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Në momentin e dur, atëherë kur do ta shikojë të arsyeshëm presidenti Trump dhe normalisht dhe stafit i dhe ambasada e tij, pra stafit i ambasada këtu në Tiranë, këtu, qëndrueshmëria jonë, e vërteta jonë doli. Urdhro dekreti, urdhro ku është dhe asnjëri mos flasi kot, jo nga mjes deri në darkë duke thënë sikur do të ndodhin shumë ngjarje në Shqipëri, sikur Spaku do të bënte arrestime të tmerrshme. Spaku ndihmoi Partinë Socialiste Edi Ramën, kufizoi lirinë e opozitarëve, kufizoi dhe ndihmoi zotin Rama duke arrestuar zotin Veliaj, që mos kishte pengesë zoti Rama brenda Partisë Socialiste, dhe ky dekret pikërisht vjen dhe jep përgjigje tek ata të cilët i thonin popullit ton mashtrime. Sikur Spaku do të bëj pastrimin, gjelbrimin të politikës, por çfarë ndolli? Spaku ndihmoi Partinë Komuniste, Partinë Socialiste që të jetë me 83 mandate. Spaku e ka bërë. Avokat, aty në atë listën e numrit magjik, por me zgjatjen e dekretit. Pra jemi në situatë, domethënë hipotetike, po flasim, mund të ketë ndonjë përfaqësues të medias përveç gjyqësorit e politikës që mund të futen në listë zezë, ndonjë gazetar që mund të marrë ngrata? Shiko, unë mendoj që gazetar në ngrata të nivelit nuk besoj, po diçka më te dhe pak më lartë se sa gazetar, disa të cilët kanë bërë lavazh nga mjesi deri në darkë pushtetit.